Humja Vaznis në javën 28 në transfer të në Koksiane me rezultatin 2-0 ka krijuar një diskutim të madh në opinionin sportiv shkodan dhe me gjer. Vaznia pikisht në momentin më të mirë kur ishte në pritje për të marrë kreun e renditjes mundet nga Koksiane të vendit të fundit në klasifikim. Si e komenton të humja dhe të ndales të Vaznis analisti i sportit shkodran Apollon Haxhi? Po Apollon? Në fakt, ishte një humje disi e papritun, duhet të trajnu, sepse Vaznia ishte në synimin për të dalë në vendin e parë, aq më tepër që edhe disa ekipe kryesuese, duhet ekipe kryesuese që ishin, edhe të humën. Mirë po, duhet të trajnu një fakt, sidomos në futbolin shqiptar, një rol shumë të mallë në rezultatin e ndeshjes luajnë motivimi. Ky fakt është edhe në futbolin ndërkombëtar, por sidomos në futbolin shqiptar është një fakt i tillë. Dhe pse ndodh kjo punë? Po ti shikosh, të gjitha ekipet që janë në kreun e renditjes si kanë siguruar të paktën një zonë të qetë aty për të dalë në Final Four, besuan humbje. Ju filluan nga Gnatia, Partizani dhe Vllaznia. Ndërkohë që ekipet që janë në fund, ju filluan me Teutën, ju filluan me Erzenin edhe me Kuksin, luftojnë për mjetes, luftojnë shumë më tepër, kanë motiv shumë më tepër. Dhe kë motivim u shpreh saksisht në ndeshjen Kuksi-Vllaznia. Unë jam i bindur që Vaznia jo se lëshoj, por nuk e kishte motivin e duhur. Dhe kjo motiv e kishte, Kuksi e kishte shumë më tepër këtë motiv. Pra, bëri një super ndeshje Kuksi dhe Vaznia meti në nivellet e veta. Pastaj, rrjedhojat e ndeshjes, mënyra se si një ekip që ndron në fush, ana solide e ekipit, harmonia, gjitha këto, përbëj një shkak tjetër në orsen që mund të themi që shkon drejt asaj humbje. Sepse në aq më tepër të Vaznia, rezultatet e fundit janë rezultatet vinë nga soliditeti i ekipit, vinë nga kompaksia, nga grupi. Ky grup nuk ishte në atë funksionin e vetë që ka ndeshjet e tjera. Dhe kjo më dhe ishte një ndër arsyet dhe shkaqet. Apo dhe për post mobilizimit të ekipit Koksian që është kofit maksimal, aja bërit me të letë Vaznia fitohen Kukësit dhe ku ishin defektet e skuadrës ku që blunë në këtë ndeshje? E thash, nuk ishte ai kompleks, nuk ishte ai grup, nuk ishte ai soliditet. Disa minuta e çfaqen vetit, mirë po, nga fundi, ndoshta edhe ana fizike, në kuptimin, edhe ana morale, edhe ana psikologjike, gjitha këto losin rolin e vet, edhe ana motivuese, nuk ishte në nivelin e vet. Grupi nuk është se funksionoi në nivelin e vet, sidomos po të shikosh në problemet e tranzicionit negativ, aty ku Vaznia humbte topin, në momentet caktuara nga fundi, aty u vëret mirë se si ekipi, domosdoshmë si ndërtuan aksionet e kundërshtarit. Pra defekti ishte në qendër të kortit, si edhe në hapësirat e lëra ndër mbizet fusë. Sa me ndoni se dëmton Vaznin kjo humje, kur ishte pikisht momenti më mirë, momenti më artë për të marrë kryesimin e kampionatit? Nuk besoj se dëmton, sepse Vaznia këtu është, drejt Final Four është, moralisht, nështë do t'ishte ma mirë që t'ishtë në vendin e parë, po për sëri aty jemi. Neshe ka dhe 8 neshe, dhe unë besoj që Vaznia është në vendet e parë. Nështë asa në vendin e parë, po t'pak të në vendin e dytë, në mënyrë që në Final Four futet si ekip fitus, që barazimit i dalin në rastin kur tjetë për kuptimin e kualifikimit. Kampionati superiorës është ndërprerë për arsye të angazhimit të emisorëve të kombëtarës dhe do të jetë rreth 2 javë pushim. Pushim mund themi, por skuadrat janë në punë sipër. Sa ndihmon Vaznin ky pushim? E ndihmon nga ana psikologjike shumë, edhe nga kuptimi fizik. Ndërmoria e madhe ndeshjes, do të pranojmë plani fizik. Ndeshje kupet, ndeshje kampionatit, vinë e lodhin ekipin nga arkesat e duhura. Tash në këtë moment kjo pushim do t'i shërbejnë shumë ekipit në aspektin fizik, edhe në aspektin psikologjik, sepse qlirohet nga jahomje, janë dy javë, ekipi merë vetin mirë, dhe ndeshën tjetër është kretë moment për fitur dhe ndeshën. Dhe shumë shpejt do t'vi balafacimi me Erzenin e Shiakut, ndërkohë që është edhe Kupa Shqipëris me njëherë në prakë gjysë finale a parë me Egnatin. Rëndohet pra situata në planin fizik, stame, se janë edhe Kupa dhe kampionati njëkosisht. Por edhe me Erzenin e Shiakut duhet të ketë shumë kujdes, ashtu si me Kuksin, sepse janë ekipe që luftojnë shumë, motivohen shumë dhe luftojnë shumë. Por unë besoj që në Shkodër Vaznia do të marrë rezultat pozitiv me Erzenin. E parë në këtë pozicion që është skuadra Kuqe Blu, besoni që mund t'i arrijë të fitojë dy trofet për të cilët po flitet shumë? Duke parë në aspektin, si thash, sidomos në vitet në kohën e fundit kur ekipi është shumë solid, të jep shumë shpresa që ekipit të luftojnë dy fronte dhe të afrohet tyre trofeu. Pastaj edhe një trofe të fitojnë, kampionati do të ishte diçka super madhore për Shkodrën. Apo faleminderit për këtë intervistë. Sukses e Vaznisë.